Ish kryetari të bashkisë së Pogradecit Eduard Kapri nuk i ndajnë telashet me drejtsinë. Sa po ju mbyll një çështje, aty ju hap një tjetër kapitull hetimor. Siç konfirmojnë burimet të sigurta të Top Channel pranë SPAK, ish kryebashkiaku Kapri është marrë i pandehur sërish dhe ndaj tij është ngritur akuza e shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim me dy punonjës të tjerë të bashkisë së Pogradecit. Hetimi ndaj zyrtarit të pushtetit lokal ngre dyshime për te kalimin e zgjatjes të afatit të një leje ndërtimi, për të cilën nga afati deri në 2015-ën është firmosur si prag deri në 2017-ën. Hetimi i ish kryebashkiakut vjen jo shumë larg në kohë, mbasi gjykata e apelit kundër krimit organizuar dhe korrupsionit e deklaroi të pafajshëm për një dosje të mëparshme që ka lidhje me shkeljen e barazisë në Tendra dhe ku së bashku me të ishin të dyshuar edhe disa vartës të tij. Për hetimin numër 1, Eduard Kapri mori dy pavajsi në të dy ashkallët e gjyqësorit, e së bashku me të edhe një ish drejtoresh dhe një ish koordinator, që SPAK i akuzoi për një tender për dru zjarri dhe për mbylljen e tre shkollave të miratuara si qendra votimi. Në atë kohë, ndaj Eduard Kaprit, si dhe ndaj çdo zyrtari pati hetim pasuror, që u mbyll pa ngritje akuze dhe pa dyshime ndaj tij. Në një përgjigje zyrtare, Prokuroria e Posaçme SPAK konfirmon se nga 2020 deri më tani ka regjistruar 21 emra zyrtarësh, të cilët po procedohen për fshehje të pasurisë. Për Top Channel, Anila Hoxha.